Mirë mbrëma shikues të Euro News Albania, do të njemi me zhvillimet kryesore të ditës. Spaku paraqit për herë të parë në Spak për dosjen Partizani. Ish kryeministri akuzon prokurorët si grup kriminal dhe të lidhur me ish agentin e FBI McGonigal. Pavarësisht rritjes ekonomike, Fondi Monetar Ndërkombëtar evidenton se niveli i varfërisë në Shqipëri është rritur, duke kapur nivelin e 25.2%. Blegtorët e fierit protestojnë kundër çmimeve që ofrojnë grumbulluesit e qumshtit. Sipas tyre, këto çmime nuk mbulojnë as kostot. Oppenheimer i regjisorit Christopher Nolan është filmi më i nominuar për çmimet Oscar, ndiqet nga filmi Barbie. Sali Berisha doli sot përpara prokurorëve të SPAK për të dhënë dëshminë e tij në lidhje me çështjen e kompleksit Partizani. Pas më shumë se 3 javë në izolim, kryeministri deklaroi se shkoi në prokurori për të shembur piramidën e turpshme të mashtrimit që është ndërtuar me shpifje. Për herë të parë, Sali Berisha ngjiti këtë të martë shkallët e prokurorisë së posaçme për të pyetur në lidhje me çështjen e kompleksit Partizani, për të cilën ai është nën hetim dhe që prej më shumë se 3 javësh është nën arrest shtëpiak. Por si asnjë person tjetër që është nën hetim dhe që shkon për të dëshmuar në SPAK, Berisha u prit jashtë prokurorisë nga vjetra mbështetës, mes tyre edhe deputet të opozitës. Pas rreth 90 minutash, Sali Berisha doli nga zyrat e SPAK dhe serinë e akuzave ndaj prokurorëve nuk e kurseu. Kam ardhë këtu ju thash të shem piramidën e turpshme të mashtrimit që keni ndërtuar. Me shpifje, trillime, mashtrime, falsifikime, në cilën nuk ka asgjë të vërtet. Ka vetëm zbatim të porosisë politike. Ju, si grupi strukturuar kriminal, jeni angazhuar në një betejë kundër pluralizmit politik në Shqipëri. Duke treguar për gazetarët disa nga pyetjet apo komunikimin që pati me prokurorët brenda zyrave të SPAK, Sali Berisha hodhi akuza të forta duke aluduar për lidhje mes prokurorëve të posaçëm dhe ish agentit të FBI Charles McGonigal. Kam djeni të plot që skapistët kanë patur lidhje të ngushta me McGonigalin. Dhe në momentin e saktuar, unë absolutisht do i bëj publike, por seroj gjithashtu se ne kemi dërguar një dosje. Partia Demokratike ka dërguar një dosje pranë autoriteteve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me të gjithë dhënat që ne disponojmë për aferën McGonigal. Një mesazh për para se të kthehej në banesë, Berisha e dha edhe për opozitën dhe partinë që ai e drejton. Keni reflektuar për fatin e Partisë Demokratike gjatë tyre 3 javëve, zoti Berisha, që çfarë do të ndodhë me atë? Çdo ditë më fort. Dhe me mua në krye do shkoj drejt fitores. Ish kryeministri Berisha ndodhet nën arrest shtëpie që prej 30 dhjetorit 2023 pasi më herët refuzoi që të bindej vendimit të gjykatës për të paraqitur në prokurori me pretendimin se ajo mas kishte qenë antikushtetuese. Kryetari në detyri bashkisë Himarës, Jorgo Goro, ka dhënë sqarime për të tretën herë në SPAK, pas kallëzimit të bërë ndaj tij nga kryetari i zgjedhur i bashkisë Himarës, Fredi Beleri. Goro qëndroi rreth një orë në zyrat e SPAK, pasi akuzohet nga Beleri se ka ndikuar për të tjetërsuar një sipërfaqe toke. Toka më pas është përfituar nga investitori strategjik dhe ish deputeti Artan Gaci, një herasi dhe bashkëshorti ish ministres Olta Gjashka. Sipas raportit të fundit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, pavarësisht se Shqipëria ka rritje ekonomike, vijon të mbetet ndër vendet më të varfra në rajon. Varfëria në vendin tonë është thelluar vitet e fundit. Fondi Monetar Ndërkombëtar në raportin e tij të fundit thotë se niveli i varfërisë arriti në 25.2% në 2022-shin nga 22% që ishte në vitin 2021. Shifrat janë një kontrast i madh sa i takon parashikimeve po të FMN-s për ecurinë ekonomike në vend. Sipas raportit mbi perspektivat ekonomike të Shqipërisë, rritja reale e prodhimit të brendshëm bruto 3.3% në vitin 2024 e udhëhequr nga aktiviteti i turizmit dhe të ndërtimit.
Sipas raportit, shkalla e varfërisë është e dukshme në krahasim me vendet e tjera të rajonit. Flukset e mëdha të emigracionit, të nxitura nga joshja e fuqisë punëtore nga të ardhurat më të larta në vendet e Bashkimit Evropian, korrupsioni dhe mangësitë në sundimin e ligjit mbeten shqetësime kryesore për strukturën ekonomike të Shqipërisë. Varfëria mund të rritet pasi njerëzit po punojnë për periudha më të shkurtra kohore, duke sjellë një reduktim të pensioneve në të ardhmen. Në raport thuhet se në të ardhmen shumë njerëz do të marrin pensione të pjesëshme, sociale ose do të mbeten pa pensione për shkak të shkurtimit të kohës zgjatjes së kontributit, ndërsa në vitin 2012 personat që dolën në pension kishin kontribuar mesatarisht për 35 vjet, ata që dolën në pension në vitin 2022 kontribuan mesatarisht për 27 vjet. Blegtorët protestuan sërish mëngjesin e kësaj të martë për çmimin e qumshtit. Ata kërkojnë ndërhyrje nga shteti pasi janë në prag falimenti. Çmimi i qumështit duket se edhe këtë herë ka detyruar fermerët e fierit dhe të mallakastrës të dalin në protest. Ata thonë se çmimi që ofron grumbulluesit nuk mbulon shpenzimet bazike të tyre dhe po i çon ata drejt falimentit. Vitin e kaluar, sipas fermerëve, qumështi i bagëtive të imta është mbledhur me 170 lek për litër, ndërsa çmimi që ofrohet këtë vit është 120 lek për litër. Të vendosur në këtë situatë, fermerët thonë se janë në një moment të jetë të vështirë. Ata kërkojnë ndërhyrje nga shteti për vendosjen e çmimeve tavan ose me subvencione. Një skile ujë bën 500 lek, unë tokën e bleme 25, që ushim e 1.000 lek, u qa do mbaju? U subvencione s'marë, gjë shteti s'jep, qa betu? Vetëm për të vjedhur? E, apo fusin qumësht plur në jashtë, edhe bëjnë djatë janë ngullin poplit? Se s'ka mundësi të ulet qumështi. Asni kindar, asni kindar. Ne sim të marim së një kile naf në të kopejnë të mërë. Një kopë në lepë se kej marë, kopë, 30 vjetë në plekë. 10 hektar të kopë ato kemi tatimin, kemi lygime, kemi farnat. Qumshit e vjetë kemi 1600, si vjetë është 1500, 1000. Shkaktar kryesore për këtë situatë si pas fermereve është indiferenca e autoriteteve ndaj këtij target grupi. Largimi është vendit, duket se mbetet e vetmi alternativë për blegtorët. Vjetë atje të këna ime kanë atur edhe deputetja e zonës që nga kanë buluar, e ka parë gjendjen. Do të ndihmojmë, sa do të ndihmojmë, sa kemi mundësi dhe i sot as i gjas kemi bërë. Duhet të ndërhyjë shteti, sepse ne vim prezekutuar në çdo mënyrë me këta. Në mënyrë simbolike, ata kanë bllokuar edhe qarkullimin e automjeteve për disa minuta. Një makinë rri aty vini. Blegtoria është një ndër shtyllat kryesore të bujqësisë dhe mungesa e përkrahjes së këtij sektori çon në uljen e menjëhershme të numrit të pagëtive në vend dhe rrjedhimisht edhe në rritje të çmimit. Në spitalin Shefqet Ndroqi, apo i njohur ndryshe si sanatoriumi, numri personave të shtruar si pasojë komplikacioneve nga gripi është rritur. 84% e kapaciteteve spitalore janë ezauruar, por mjekët thonë se ky është një fluks normal për sezonin në të cilin jemi. Shërbimi i pneumologjisë në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi është drejt ezaurimit të shtretërve. E kjo jo si pasojë e gripit, por e shumë sëmundjeve. Mjeku pneumolog Ertan Tanka gjatë një interviste për Euronews Albania thotë se rastet e komplikuara si pasojë e gripit kanë ardhur në rritje, por janë normale për stinën. Aktualisht në urgjenca tona paraqiten 40 deri 45 raste në ditë, por jo të gjitha këto kanë lidhje të gjitha me gripin, sepse ne kemi edhe patologjitë të tjera që kurojmë. Kemi një kapacitet shtretërish si pneumologji 120 shtretër dhe nga këto 100 shtretër janë të okupuar, pra janë të zënë. Ndërko, përsa i përket shtrimeve ditore, ato variojnë nga 10 dhe 12 shtrime në ditë, por të kemi parasysh që shtrime që kanë lidhje me komplikacionet që jep gripi mund të jenë 3 ose 4 shtrime. Edhe në sanatorium, pacientët me grip janë ato që predominojnë. Kryesisht tamponët që ne kemi çuar për konfirmim në ISHP të pacientët e shtruar me temperaturë, ato kanë dalë influencë. Dhe nëse gjykojmë pastaj për tamponët që kryejmë në urgjencë për sa i përket COVID-it, nga 40-45 raste po themi që dhe nga këta që kanë temperaturë mund të dalin një ose dy raste tampon pozitiv ka ditë edhe s'del. Javët e fundit në rritje ka ardhur edhe numri pacientëve të shtruar në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, që prej nisjes së qarkullimit të viruseve të gripit deri më tani mbetet e konfirmuar vetëm një humbje jete.
Janë arrestuar 3 persona për rrëzimin e skelës së pallatit në Tiranë, ku mbetën të plagosur 2 persona, babe bi. Të arrestuarit akuzohet se kanë shkelur rregullat e mbrojtjes në punë. 3 persona janë arrestuar lidhur me incidentin e regjistruar një ditë më parë në kryeqytet ku rrëzua një skelë. Elton Osman Laris si përmarrës, Erion Kanto punëtor ndërtimi dhe Zef Kalaj, inxhinier, janë vënë në pranga për shkak se nuk respektuan rregullat e sigurimit teknik në punë. Ata ishin duke punuar në katin e 13 të pallatit në ndërtim, teksa ju kanë rënë nga duar çufra metalike, gjë që çoi në rrëzimin e skelës e përpasoi mbetën të lënduar 2 këmbësorë të rastit. Hysen Lavdari dhe Imelda Shkëmbi u dërguan me njëherë në spitalin e traumës, të cilët përmbahen në monitorim mjekësor. Ngjarja rëndu regjistrua rreth orës 10 të së hënës në bulevardin Gjergj Fishta. Do të vijoj me zhvillime të tjera. Një ditë pas samitit të zhvilluar në Shkup mes Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, në Kosovë po analizohet se çfarë prodhoi për vendin ky organizim. Kryeqyteti i Maqedonisë së Veriut ishte vendi që mblodhi drejtuesit e shteteve të Ballkanit dhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në samitin BE Ballkani Perëndimor. Megjithatë, rolin kryesor duket se e patën Shtetet e Bashkuara të përfaqësuara nga ndihma sekretari i shtetit James O'Brien. Shtimi i rolit amerikan në Ballkan, konkretisht në procesin e dialogut Kosovë-Serbi dhe porositë për të dyja palët për zbatimin e marrëveshjeve, janë çështjet kryesore që prodhoi ky samit, sipas analistëve në Prishtinë. Ata të cilët vërtet në të ardhmen, do të përpiqen apo do të angazhohen që të kenë ndonjë themi parikat të caktuar në dialog, do të kenë pasojat jashtëzakonshme. Dhe e dyta është deklarata e përbashkët e Bashkimit Evropian në 19 pika, ku pohohet se dialogu, po flasim në raportin në Kosovë-Serbin nga e kjo që prodhoi ky summit, duhet patjetër që të vazhdoj dhe të kryhet sa më shpejt. Duke pas parasysh që ka pas ngjecje serioze pas Bojnskës në negociata, është tentu dhe është prodhu një farë vije troshe agendës se si kanë me vazhdu negociatat mes Kosovës dhe Serbis. Një pjesë pozitive që është po në këtë summit është edhe involvimi më i madh i amerikanëve. Kjo është po si kërkesë e hapun e Kosovës që të involvohen amerikanët për shkak që të asoj mosbesimit që ka shprehur kryeministri Kurti ndaj negociatorëve evropian. Serbia është gatshme në tryezë faktikisht pranë gjitha e pikat e marrëveshjes së orit, e të cilat janë arrit në orë, andaj topi mbetet në Severin Kurt, i cili si pikë kyçe dhe kruciale është çështja e asociacionit. Asociacioni sipas Gashit ka qenë kërkesë veçantë nga James O'Brien për kryeministrin Albin Kurti, i cili ose duhet të lëviz me krijimin e tij ose shpëtimin mund ta gjej tek zgjedhjet e parakoshme që ta shtyjnë në kokë këtë çështje. Ndërkohë, në fund të këtij samiti, liderët e vendeve pjesëmarrëse miratuan një deklaratë të përbashkët e cila bën thirrje për bashkëpunimin në të gjitha fushat dhe realizim të objektivave që kanë dalë nga procesi i Berlinit. Ndërkohë, Britania po përballet me stuhin isha që po sjell shira dhe era të forta që po përfshin një territor të gjerë dhe po çorodisin trafikun ajror. Meteorologët paralajmëruan se era do të shtrihen thuajse në të gjithë Mbretërinë e Bashkuar dhe se mund të regjistrohen gjithashtu tornado që do të mbajnë në tokë avionët. Pjesë të Britanisë së Madhe janë përballur tashmë me stuhi që përveç erës së fortë janë shoqëruar edhe nga shira të dendura, të cilat kanë rrëzuar pemdën, tuar infrastrukturën energjetike dhe nxjerr lumen nga shtrati. Isha është stuhia e 9 që prek Britaninë që prej shtatorit. Një tragjedi është regjistruar në protestën e fermerëve në Francë, ku një automjet ka vërshuar mes turmës që manifestonte kundër qeverisë, duke vrarë një grua dhe plagosur 2 familjarë të saj. Fermerët protestojnë kundër reformimit të sektorit nga ekzekutivi, që sipas tyre u ka sjell humbje. Protestat e fermerëve në Francë morën një kthesë tragjike të martën pasi një makinë u përplas me një barrierë rrugore të ngritur nga demonstruesit në lokalitetin Pamiers, në jug të vendit. Përpasoi një grua humbi jetën ndërsa e bija dhe bashkëshorti mbetën të plagosur.
Prokurorët kanë hapur një hetim mbi ngjarjen, ndërkohë që presidenti Emmanuel Macron ka shprehur ngushëllimet e tij në platformën X. Qeveria franceze është kritikuar ashpër nga fermerët, të cilët kanë bllokuar rrugët në mbar vendin, në shenjë proteste ndaj rënjes së të ardhurave, rritjes së kostove dhe reformimit të sektorit. Zyrtarë të niveleve të tjera kanë përfunduar gjithashtu në shënjestër të veprimeve të tyre. Në një lokalitet, protestuesit hodhën beturina përpara selisë së prefekturës. Të paktën 24 ushtarë izraelit janë vrarë në Gaza në një ditë të vetme. Duke cilësuar si ngjarjen më të rëndë që nga fillimi i luftës, kryeministri Netanyahu deklaroi se Izraeli nuk do të ndalet deri në fitore. Ushtria izraelite njoftoi se 24 trupa të saj mbetën të vrarë të hënë në Gaza, duke e bërë atë ndër ditët më fatale që nga nisja operacionit toksor. Sipas njoftimit, 21 rezervist mbetën të vrarë si pasojë shpërthimit të shkaktuar nga një sulme raketë të qelluar nga militantët palestinez. Zëdhënësi i forcave mbrojtëse izraelite, Daniel Hagari, deklaroi se raketa goditi një tank i cili ishte vendosur pranë dy godinave ku ndodheshin ushtarët. Godinat nga ana tjetër shpërthyen si pasojë minave që forcat izraelite kishin vendosur në ndërtesa për t'i shkatërruar ato. Autoritetet thanë se ngjarja është ende në hetime sipër. Ajo ndodhi në qendër të Gazës pranë njësisë administrative, Kisufim, në anën izraelite të kufirit. Ndërkohë, tre ushtarë të tjerë mbetën të vrarë në një sulm tjetër në jug të Gazës. Kryeministri Netanyahu e cilësoi të hënën si një nga ditët më të vështira që nga fillimi i konfliktit. Në emër të heroinëve tan, për hir të jetëve tona, ne nuk do të ndalemi deri në fitoren absolute, shkroi ai në platformën X. Rusia dhe Egjipti kanë forcuar bashkëpunimin me nënshkrimin e një marrëveshje për ndërtimin e një termocentrali bërthamor. Vladimir Putin kërkon edhe një zonë industriale ruse në kanalin e Suezit. Presidenti rus Vladimir Putin dhe ai egjiptian Al-Sisi zhvilluan të martë një ceremoni online për hedhjen e themeleve të termocentralit të parë bërthamor në qytetin El Daba të Egjiptit. Një kapitull i ri ky për dy vendet, duke qenë se do të jetë korporata shtetërore ruse e energjisë bërthamore, Rosatom, e cila do të ndërtojë termocentralin. Presidenti Al-Sisi gjatë ceremonisë tha se ky bashkëpunim do të kontribuojë në sigurimin e energjisë së sigurt, që ndihmon në reduktimin e varësisë nga karburantet fosile dhe shmangen e luhatjeve në çmim. Ndërkohë, Putin theksoi punën e Rusisë dhe Egjiptit për krijimin e një zone industriale ruse në zonën e kanalit të Suezit. Sipas presidentit egjiptian, vendosja e themeleve përfaqëson një faqe të re të bashkëpunimit të ngushtë midis Egjiptit dhe Rusisë. Mbi 700 banorë të komuniteteve të shtetit Chiapas në Meksik janë detyruar të braktisin shtëpitë e tyre për shkak të luftimeve të ashpra mes kartelave kriminale. Disa qindra persona kanë braktisur shtëpitë e tyre në shtetin e Chiapas në jug të Meksikës për shkak se dy kartele rivale luftojnë për kontrolin e akseve që përdorin për të trafikuar emigrant dhe drogë. Një zyrtar vendas deklaroi se mbi 700 rezident janë zhvendosur nga komunitetet e tyre në afërsi të kufirit me Guatemalën. Karteli Gjenerata e Re e shtetit të Jaliskos po përpiqet të rrëmbej kontrolin e zonës kartelit të Sinaloas. Si pasoj e luftimeve që zgjasin për disa javësh, persona të shumt kanë humbur jetën. Chiapas është shteti më i varfër i Meksikës dhe ka një popullsi të theksuar indigjene. Organizatat kriminale janë infiltruar në rajon për shkak të afërsisë në kufirin me Guatemalën dhe rrugët e transitit për emigrantët dhe kokainën. Deri tani të paktën 20 persona, 18 antarë të karteleve dhe 2 banorë të thjeshtë kanë mbetur të vrarë në lokalitetin La Concordia. Të cituar nga mediat ndërkombëtare, banorët kanë deklaruar se janë detyruar të qëndrojnë në shtëpi për shkak të rrëveshit të plumbave pas një betejë që zgjati plot shtator. Në një deklarat, komuniteti ka shprehur dhimbjen e tij për frikën dhe tmerrin ku duhet të jetojnë fëmijët dhe të rinjt, si dhe kanë akuzuar shtetin se ka dështuar në mbrojtjen e tyre. Shteti i New Hampshire do të jetë fusha e radhës e betejës mes kandidatëve republikan që synojnë nominimin për zgjedhjet presidenciale. Do të jenë ish presidenti Donald Trump dhe ish guvernatorja e Karolinës së Jugut Nikki Haley, që do të përballen me njëri tjetrin pas tërheqjes së Ron DeSantis. My mind
Donald Trump përballet me kundërshtaren e mbetur republikane Nikki Haley në zgjedhjet primare që mbahen të martën në New Hampshire. Ish presidenti shpreson të siguroj një fitore bindëse nda ish guvernatore së Karolinës e Jugut në mënyrë që të siguroj nominimin republikan, ndërsa Haley shpreson që bloku i votuesve të pavaru në New Hampshire të ndimoja të të marrë një fitore dërmuese. Kontesti vjen pas atit e javës së kaluar në Iowa, ku Trump fitoi bindshëm, si ndaj Haley, ashtu edhe ndaj guvernatorit të Floridës Ron DeSantis. Kandidati që do të siguroj nominimin republikan do të sfidoja të të demokratve në zgjedhjet presidenciale të nëntorit, që ka gjasa të jetë vetë presidenti Joe Biden. Përplasja e mundshme mes Biden, 81 vjeç, dhe Trump, 77 vjeç, do të jetë një revansh për zgjedhjet e 2020-s, ku miliarderi i pasurive të patundshme pësoi humbje. Gara për nominimin republikan u ngushtua në dy rival të dielën, pasi DeSantis u tërhoq dhe shprehu mbështetjen për ish presidentin. Në një event elektoral të mbajtur të hënën, zonja Haley, 52 vjeç, deklaroi se Trump ishte shumë i zënë me akuzat civile dhe penale me të cilat përballet. Kur flet, Trump vetëm ankohet dhe flet për hakmarrje, ndërsa Biden flet vetëm për hetime. Asnjë prej tyre nuk flet për të ardhmen, dhe unë nuk dua që fëmijët e mi të rriten në këto kushte, tha Haley. Karim Benzema i ka bërë një kërkesë skuadrës arabe për t'u larguar në muajin janar. 36 vjeçari ka shprehur pakënaqësi, ndërsa Lioni synon ta rikthejë në kampionatin francez. Dëshira e Karim Benzema për t'u larguar nga Arabia Saudite tani më zyrtare me futbolistin i cili ka kërkuar drejtuesve të skuadrës që të largohet. Fituesi topitar po qëndron larg ekipit i cili lën përgatitjet, ndërkohë Madio ka bërë të ditur drejtuesve se nuk dëshiron që të qëndrojë më tek Al Ittihad. Arsyeja është pasi futbolisti është nën presion dhe ka të pamundur për shtadien. Krahas këtij largimi ndaj bomberit francez ka një ofertë e cila është ajo Lyon. Skuadra fanellën e së cilës ka mbajtur veshur prej vitit 2004 synon ta rikthejë Benzema në ligën, ndërsa diçka e tillë mund të arrihet. Problem mbetet rroga e lartë e futbollistit e nuk dihet nëse ai do të pranojë uljen drastike të pagës. Krahas kësaj, në rast se Ittihad e lejon të largohet, 36 vjeçari duhet të paguajë dëm shpërblimin i cili për llogaritet më tepër se 10 milionë euro. Krahas Lyonit në garë për shërbimet e tij është edhe Chelsea, e cila nuk heq dorë nga futbollisti, në një situatë ku broja është vendosur në shitje, por dhe Jackson që vjen të jetë në Kupën e Kombeve të Afrikës, Benzema ka vendin të sigurt nëse transferohet në këtë mercato. Francezi nuk është i vetmi lojtari pa kënaqur në Arabinë Saudite, teksa përpara tij u largua Henderson, ndërsa në të njëjtën situatë janë dhe Jota e Firmino. Janë konfirmuar nominimet për çmimin Oscar. Në krye të listës është renditur filmi Oppenheimer, që tregon jetën e atij që konsiderohet si baba i bombës atomike. Nuk ka zhgënjur ndërkohë as filmi Barbie, që në vitin 2023 rezultoi mbret i box office. The nominees. Pas një viti kinematografik të trazuar, i karakterizuar nga greva dhe bojkot të punës, Academy Awards mbushi me nominime filmin biografik të Christian Nolan, Oppenheimer, duke i dhënë plot 13. Filmi 3 orësh i Nolan, i konsideruar si filmi më i mirë në garë, mori konsensus për prodhimin më të mirë, regjin, aktorët më të mirë si Cillian Murphy, Robert Downey Jr. dhe Emily Blunt, dhe një seri nominimesh të tjera për tregimin e jetës së J. Robert Oppenheimer. Filmi Barbie nuk mbeti shumë prapa, pasi mori 8 nominime, përfshirë ato për filmin më të mirë, aktorin më të mirë mbështetës për Ryan Gosling, dy për këngët më të mira, e të tjerë, por regjizorja Greta Gerwig mbeti jashtë fushës së regjizorve më të mirë. Filmi epik i Martin Scorsese, Vrasësit e Hënës Lule dhe Ai Gjëra Modeste, Yorgos Lanthimos mori gjithashtu vlerësime. Gjëra Modeste mori 11 nominime, ndërsa Vrasësit e Hënës Lule 10. Oh. Filmi francez Anatomia e një rrëzimi vazhdon triumfin e tij në botën e kinemas. Pasi fitoi shumë çmime europiane, tani siguroi nominime të shumta për Oscar. I zgjedhur nga Franca për kategorinë e filmit ndërkombëtar, Pasioni i Dodin Bofent nuk u përfshi në listën e 5 nominimeve. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkakoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndajemi këtu natën e mirë.